Korrupsioni i lartë shtetëror vjen të marrë frymën shtetit. Në 30 vite ka pasur me 10 skandale, por zyrtarët e niveleve të larta ja kanë hedhur paqë. Me ngritjen e SPAK-ut u ngjallën shpresat se diçka do të ndodhë. Momentalisht nuk ka ende pushtetarë të lartë arrestuar, por janë disa dosje të bujshme që janë nën hetim. Por këtë herë SPAK nuk është vetëm, pasi në lojë kanë hyrë dhe ndërkombëtarët. Sipas informacioneve, gjatë vitit që lën pas, SPAK ka dërguar në shtete të ndryshme të botës mbi 50 letër porosi. Numri më i madh ka qenë në shtator, ku janë dërguar 10 letër porosi, ndërsa në muajt e tjerë ka pasur nga 6-7 kërkesa. SPAK po heton shpërthimin në Gërdec. Fatmir Mediu u dërgua për gjykim, mirë po SPAK po kryen një hetim paralel mbi persona të tjerë të përfshirë. Për këtë arsye ka dërguar një shkresë në SHBA dhe kërkon të merret në pyetje Efraim Diveroli. Ky fundit u dënua në SHBA për trafik fishekësh dhe ka dyshime që ai ka bashkëpunuar me djalin e ish-kryeministrit Berisha për trafiqe në Gërdec. Në disa raste ai e ka përmendur emrin e tij. Nëse SHBA e merr në pyetje dhe kthen përgjigje që kërkohet, atëherë mund të ketë zhvillime të forta nga SPAK. Një dosje tjetër që varet nga ndërkombëtarët është ajo e Çezdia. SPAK po heton në sekret plot këtë aferë dhe një rol të rëndësishëm në këtë mes kanë çekët. Sipas burimeve, prokuroria ka kërkuar ndihmën e tyre për sigurimin e informacioneve të nevojshme. Kemi disa letër porosi në ngarkim të Ilir Metës. SPAK ka dërguar shkresa në SHBA për lobimet e tij dhe në Itali, Qipro e San Marino, mbi ndërhyrjet estetike të Metës dhe bashkëshortes së tij. Ndërkohë ka edhe disa dosje krimi që SPAK ka kërkuar ndihmën e ndërkombëtarëve, siç është dosja e kokainës në Fier për shembull. Po ashtu letër porosia dërguar për sasitë e kokainës së kapur në kontenerët Alba Exotic Fruit dhe Banaking, kryesisht shkresat janë dërguar në Kolumbi, Ekuador dhe vende të tjera të Amerikës Latine. Po ashtu letër porosia ka pasur edhe për mashtrimet me call centerat. Pra duket se SPAK tani ka sytë ndërkombëtarët për zbardhjen e disa dosjeve të bujshme, sidomos sa i takon Gërdecit dhe aferave të Ilir Metës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.